Naim Abazi e ta hongsa synin. Po qysh po kujto këqy, me da këty fole para medës, poshtë familjen, me të qysh je. Profesor. Ah! Ja, nuk u zën. Profesor. Po, urdhno. E kam profesor. E ke profesor edhe? Po. Një dhonë që ma ka qitë, tash po du me hi n'provim me bo dhejtëshe. A dhejtëshe don me marrë tash? Hajde. Pse profesor e ke pas te? Profesor e kom pas. Po shihet. Por gjon me mu pak, qëre? Tash, shka kam për detyrë, profesor? Një tregim popullor, tregimi popullor. Vesh, me, me knu, mos më shtin. Edhe me knu. A nuk di me knu? O, pak, kam emocione, pasha fakt. Ua, biro! Ua, bir, paja, paja! E, që ta pagu një kofe, hiq tu. Rri drejt, rri drejt, kam ashtu, drejt. Naim, Urdhno. Tash e kam edhe analizë politike pak, jo i tregim popullor. Oho, na u bë analizë politik. Po pra. Shkojmë. A shkojmë profesor, a je gati? Lutna gati. Shkojmë. Profesor, që kjo është qeveria? Ta zom. Që kjo territori i Kosovës? Krejt, a? Krejt, krejt territori i Kosovës. Nëse që kjo, që tu nuk është i edukun, apo i arsimum, vëzhgimi këtyne syve është shumë i padrejtë. Veç kqyrin korrupsion me vjedh hajnia, kqyrin çka po bojnë gratë me burrat vetë në vjet qeqet. Pra shohin veç gjëra të këqija, drejta pak i profesorit. Tash pi syve shkojmë te huna. Nëse këtu nuk funksionon mirë, ti të hunës shtin ka mas. A ke po që thënë pishti ke hunë ka mas, valla filoni. Mund edhe mi qu hunt. Huna nuk quhet, pa jo urdhë pi që kojt. Jo, a? Ja, tash po shkojmë profesor pi hunës te vesht. Qeveria nuk ka vesh, vëllazër. Sikur të kish vesh qeveria, ja kish një qitë popull të biskot që 12 vjet, ja kur. Shkojmë profesor. Goja është asistente e këtina këtu. Kjo e purna, kjo flet, Nëse qëtu nuk funksionon mirë, që kjo ka shkon e Kjo e purna, kjo flet e hada jokin që kjo. Kush është ajo? Kjo popli. Kjo popli, Naim. Po, a? Ajo han. Po, po. Thamë se që kjo qeveria. Po. Që kjo territori Kosovës. Po, ku është mjedisi i Kosovës? Mjedisi i Kosovës është Të kallzoj ma vonë. Qëre profesor, nëse që kjo pjesë, nuk kujdeset për qitë pjesë, që të Bon, të na unë. Mos vet. Tash pi këtu i shkojmë te gishti. Qëre ky s'ka mshirë, ky vret nëse ipen urdhnat pi kohë. Qëre fuk, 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 fuk. Po, po. Po nëse shkollohet kështë pak, do me hinë politikë edhe mund e qo gishtin. Kjo është gisht, lun ka dush, nëse këtë veç lun pak fak, pi këti gisht ja nisja çaki tjetër. Si të pushtet, ja qëtë një votën se animo për popull, dhe që unë shta duhet ja shtiki tjetër nërmjet. Oh, si që. E, shkojmë tash te kjo pjesë Naim. E të veta ku është mesi ma herët, Tash po flasëm për mesin, po te mesi nuk guxoj me fol fort se tani po thonë kalemi po flet banal. Po për me zbut banalin na kthejmë e komentojmë pi ksaj ane. Mirë e zbuta banalin. E zbuta, a? Veç edhe krimet në Kosovë pi zbusin qitë mënyrë. Tu e kthy tjetrën anë. Po, pi komentojnë pi kësaj ane, se kur të kishin komentu pi asaj ane, Kosova s'ish ardhë deri në qitë gjendje. Veç po harroj se qësaj pjese ma shumë i vjen era sa asaj pjesës përpara. A keni po, kur shkojsh te mjeki, që ko ta ngun liksin, që ko ta nalë dhimtën. Edhe profesor, mes me të konë që kje me të përfullua, me dik, ta kry shkon më ti. Veç mos harroni edhe një sen, se Qa tash ka të hinë që të pa dalë që të tybën koqare. Kjo mundet me qitë gojo, edhe xeher edhe mjaltë. Po? Na, që të pe ushqejmë qeverinë, që të pe presëm mjaltën. Unë kisha thonë, po, do të edhe vetë mu çu me ushqy qeverinë, këtu e këtu me prit mjaltën, se na vagona, me vagona me shti qeveri, që të që kjo mjaltë s'ka me na qitë kurrë. Tash mund me thonë profesori, nuk ta ses dhejtë se pe përmen këto e këto. Po këto janë shumë sene t'përbashkëta kanë. A di çka kanë përbashkëta? Për shembull, kësaj vjen era, kësaj vjen era. Po nëse i lojmë të dyja, tas njëna s'ka erë. E, shka nuk kanë tash të përbashkëta? Përbashkëta s'kanë për shembull se këtu ka dhamë, këtu nuk ka dhamë. Shyqyr zotit që s'ka dhamë këtu, se me bu me dhimë dhomi, që shkon me thonë njeri doktorit, që nxirrma dhomin e syrit. Naimi e din, me bu me të ojë dhomi, mjeki s'guxon me nxjerrë të shka shpjesht një një kokër. Kur gjo sa kokra, për me bu me të thosin katun, shka shti një kryp, zharov qetë. E, ta që janë të mëdhaj me shkollë, tonë jetën ja kushtojnë me investu këtu. Trunin. Veç doket politika e tonë, trunin nuk e kanë kohë, pa e kanë kohë, se tonë jetën luftojnë për karrikë. A keni pa politika, si të hyj pushtet, trak veç unë gjë, se zojnë trunin për funi, tani mo neshtet mo. Ktheu se të shkoj banoli. A ktheva peta? A shkoj banoli. A, mirë. Tash ti, këto janë dy shtyllat kryesore të shtetit tonë. Po, Kjo cila? sovraniteti, jo, sovraniteti ekonomia. Nëse tash që po vjedhin politikajt, trang ekonomia bjen dy gojt. Njik, sovraniteti s'un rrëhit, çe çfarë gjendje me Kosova. Çka janë ato? Yllat e Kosovës. A yllat, Po. a. Tash, çka çka do të me bo Naim? Po, çka do Do të të bëhen një shtet i fortë, kap me ngrit Kosovën. Kosova hec, kom veta po hec sa hec. Me vendu atë qefta. O, e kom shit një knus. O, mu ka dhimë për më orë këtu të ti. Pasha familje knus më të mirë s'ka posi. Kur janë s'ke me knu para sabohit, ta merr ke menja me da hin ka qak. A, profesor? Edhe lekti pas ka pasë. A dhe lekti pas ka pasë? E, po mirë shumë. Zotri Naser. Na disponoj. Na disponoj, a? Na disponoj. A studenti juaj? Po, po, be unë... A keni lonë qëto sene mi bo atje në... Bash qëto jo. Veç edhe mazia? Jo, jo, bash qëto jo, se ka pas... Me dhe me çështjet akademike, kriteriumi, janë e kënej, po këto më pëlqejnë mu ma shumë. Se, se Shakespeare, me të kallzu drejt. E për që ta Se edhe këto janë veç, a? tona, këto janë tonat, jo Shakespeare. Po, Shakespeare mirë. Artisti, lind apo bëhet? Unë mendoj se lind për arsye se shkolla ta jep një mënyrë të funksionimit ku në atë shkollë ti mundesh me lidh uh, formën e ambicjes tane dhe të motivit për me pas një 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 pikë që don me arrit si student, do me thonë çështjet e tua, talentin që e ki të fshehur në krejt, do me thonë ti përshpejton si formë për me bo një lloj profesionalizmi, do me thonë ti qet konturat edhe ti qet i ki shtyllat. Mirë po prapë se prapë kjo është me linjë, ta jep i madhi Zot ose ta jep. Kjo dhe është Bash qatë sen që se du, uh, gjithmonë Zoti ma qenë, kështu që edhe Hollywoodin boll e urrej. Faleminderit. e bukur kjo, e bukur. Vazhdoni me urrejt edhe ndoshta Zoti ja u çon. Qysh ishte ajo? Ingling, ingling, ingling. Si ja kuptoj.